Përshëndetje të nderuar televizionistë, se jemi sërish së bashku në këtë fillim javë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Përfaqësues të Kongresit të Rinor Kombëtar kanë organizuar ditën e diel në sallën e bashkisë një aktivitet me temë edukim për punësim dhe këshillim karriere. Në këtë aktivitet merrin pjesë të rinj nga qyteti Sarandës. Ditën e diel në sallën e bashkisë së Sarandës, përfaqësues të Kongresit të Rinor Kombëtar kanë organizuar me të rinjtë e qytetit të Sarandës një aktivitet me temë edukim për punësim e këshillim karriere. Bekim Sheu, përfaqësues i Kongresit të Rinor Kombëtar, mbasi sqaroi se si funksionon ky kongres dhe strukturat e saj, u ndan në krijimin e qendrës rinore në Sarandë si një domosdoshmëri që jep mundësi të rinjve jo vetëm të argëtohen, por edhe të jenë krijues në sfera të ndryshme. Qeveria u shpreh ai ka marrë vendim që të krijojë qendra rinore në çdo qark. I cili është një projekt ideuar për ta prezantuar këtë platformë kombëtare të tij, por gjithashtu edhe për parë punë të tij lokalisht. Aktualisht Kongresi i dytë kombëtar, si format ndodh çdo vit një kongres, pra çdo vit organizohet vita, votojnë formalisht, votojnë strukturën drejtuese dhe përcaktojnë shkollat e fundit. Në vitin 2014 kishim katër shkolla fundit, cilat do identifikuan si probleme të vështira që na vënë. E para është orientimi i tregut punës, orientimi i sistemit arsimor drejt tregut punës. Realisht kemi vizioni jonë është një sistem profesional, pra sistemi dual german, i cili konsiston në një praktik të shkuar të mësimdhënie dhe mësimarjes. Qendra rinore në vetvete është një hapësirë ku të rinjtë kanë mundësi rekreacioni dhe mundësi krijimtarisë për të hapësirëve të kafes dhe gjithë ato që ne kemi. Aktualisht kemi marrë një angazhim edhe nga qeveria që të ketë nga një qendër rinore për çdo qark, pra 12 qendra rinore. Ka patur një mbizje, janë të shapur një në Tiranë dhe mbizjet së shpejti një në Fars. Pjesa tjetër e mbizjes së pagë qendra rinore dhe vetëkimin është kthimi i karrierës. Sa ndodhe që kemi identifikuar si problem është një paqartësi e rinjve ku zgjedhin universitetin dhe degën që do të vazhdojnë. Më poshtë ai vuri në dukje se një nga problemet që shqetëson të rinjtë sot është paqartësia që ata kanë për të vendosur në lidhje me degën që do të zgjedhin për studimet e larta në universitet. Eksperienca e tyre, theksoi ai, është vetëm thjesht të pyesin dhe të marrin miratimin e prindërve në lidhje me degën që do të vazhdojnë në universitet mbas mbarimit të maturës. Ai nënvizoi gjithashtu dhe faktin që të rinjtë sot duhet të kenë përfaqësuesit e tyre në strukturat e këshillave bashkiak dhe në parlament. Aktualisht përfaqësimi i tyre në këto forume është vetëm 5%. Eksperienca është që pyesin mamin, babin, konsultojmë që fiksin pasaj në mesin se që do të zjedhe. Në kjo është të shkel një shtim të përvajsimit të trimve në këshilla bashkjak dhe idealisht në parlament. Aktualisht situata është e tjilë që kodët e përvajsimit të trimve arrim dhe në 5%. Pra në që se marrë një këshilla bashkjak i cili ka 100 antarë, vetëm 5 janë trim. Dhe kur flasim për trim, flasim nga moshën 18 deri 30. Ju mund të kuptoni vetë sa e fuqishme mund të jetë vendimarrja e trimve. Gjithashtu vendimarrja ka të bëjë me senatin e shkollës. Pra vendimarrja nuk është domethënë vetëm kryetar, vetëm deputet, por është edhe senati i shkollës. Ne kemi partitë politike, deri tani kemi marrë një angazhim. Do të kuptojmë që kur puna të çështës së përgjithësimit të njëjtë shumë e vështirë që partitë të ulen dhe të japin një projekt konkret që këto zgjedhje kanë kaq shumë dhe është sigurt. Gjithmonë bëhet me hapat fishin. Ne tani kemi arritur që marrim në parim një angazhim që këto zgjedhje lokale dhe situata është që në partitë më dalë kanë një progresim shumë keq, do me thëmë në statutet të tyre, nuk janë parë shikuar progresim. Në principë që partitë kresore të më dalë, që njënë të nëzëm që janë kolegisat e mi ma vëllitraj, të ketë një angazhim të shtuar, që janë qopë si qëndarë bëshkjak, qopë si jemë rëpërmocionat për zhjetët e ashtë. Ndërsa, përfaqësuesi forumit rinor të Partisë Demokratike Dega Sarandë, Matilda, në fjalën e saj tregoi që vëmendjen e të rinjve për të qenë më efektiv ndaj vetes së tyre dhe jo vetëm një kontingjent i ambienteve argëtuese në qytet. Ata duhet të jenë të interesuar për tregun e punës, duke parë të ardhmen dhe perspektivën e tyre. Ajo foli gjithashtu dhe në lidhje me sistemin gjerman të punësimit të rinjve, sistemin dual, si një sistem i koordinimit të praktikës me teorinë, një sistem i cili duhet të praktikohet edhe në vendin tonë. Që Kongresi Rinor Kombëtar zbritin Saran, pasi në trajnime dhe kongreset të ndryshme, kombëtare dhe të kombëtare, shpesh është vënë theksi që të rinjtë shqiptarë nuk janë të interesuar. Dhe ne, po kaq fort, kemi këngullur duke thënë që të rinjtë shqiptarë nuk janë të informuar. Çfarë ndodh sot, të gjithë jemi prezent, të rinjtë tanë, të qytetit, juve, kohën tuaj të lirë e mbushni në mënyrë jo efektive. Çfarë do të thotë kjo? Shpesh lokalet, kalçetos, bilardot, janë vetëm me argëtim që të rinjtë sot kanë. Por, duke besuar të potencialin që të rinjtë kanë, ne duam që juve të ngacmoheni, ide tuaja për të dhënë më të mirë në këtë qytet.
duhet investojmë dhe këtë rinë pasi të rinë kërën e armë e këtë bandit. Shikojmë sot që problemi madh i punësimit që ndronë të këtë rinë. Dhe kjo ndodhë për të vetëmen arsyet, sepse shpesh, si që dhe bekimi përmëndi, fillon që në studimin, që në momentin që nxënësit marrin të drejtat e tyre për studimin, absolutisht askush nuk nisë çfarë kërkon tregu punës tokë, por të gjithë qëndrojnë cili është trendi, profesion e trendi kohës, apo cila është dëshira, që njëri nga prindrit tanë mund ta kërkojë të para lëkuar. Kjo sjell që dhe shpesh tregu i punës i ofrohen student të diplomuar të pavarëshëm. Çfarë do të thotë në Shqipëri, krahasuar me vendet e rajonit? Ndonë që Shqipëria ka një potencial të madh dhe jemi një nga vendet me numër më të madh prish të specializuar. Universitetet tona, gjimnazet tona, shkollat profesionale kanë filluar tashmë të marrin një sistem dual, sistemi gjerman. Të gjithë e dim dhe jemi të vedishëm që Gjermania ka një boom ekonomik vetëm bazuar në këtë sistem. Sistemi dual është bashkimi i praktikës me teorinë. Ka filluar që të praktikojnë modele gjermane. Ka ardhur momenti në vendin tonë që ne jo më të kopjojmë modele. Shikojmë që u vendos karta e Bolonjës, ku shumë student patën mundësi që ta përjetonin këtë dhe unë jam i prej tyre. Donë, pasi bazë studimi dhe kriteri. Shikojmë modele finlandeze, të cilat vijnë dhe operojnë përsëri nga Sigurancës së Bashkimit Evropian, shikojmë që tashmë ka ardhur fundi dhe për këtë ju duhet jeni me fat, të cilën nuk duhet të hallakatemi në buxhetin e vendosur, por duhet të vendosim tekstin të aftësisë tuaj. Shikojmë që në kompanitë private nuk po kërkojnë më të drejtorë në Shqipëri, dhe as më tepër në Saran, e cila do të jetë shumë e vështirë për ju. Pa ju, askush dhe as ky vend nuk mund të ketë një të ardhme. Prandaj, besoj tek aftësitë tuaja, dhe gjithashtu besoj se kemi të gjithë bashkë dhe unë si vini, kemi forcën që ne ta ndryshojmë Më pas, fjalën e mori edhe shefja e kabinetit në bashkinë e Sarandës, zonja Nertila, e cila tha. Në që të shëmbrejnë sa përmë që të valorarizohet në sot, mendoj që është shumë e rëndësishme për përdorin dhe qytetit e Sarandës, për faktin sepse nga këtë arim ndërmjet bashkëveprimit midis pushtetit vendor, midis kongresit krinor edhe midis të rinjve, do të nxjerë ato problematika në pak, dhe duke ditë në problematika, se si janë, atëherë do hedhim të aburim dhe mundësit e cilje se tyre problematikave. Por, ku më mirë, sepse një ambjent i kënë në dispozicion të tërbinte, do dalim në pak këto problematika. Dhe është pikri për e kja pikrish për shëndrat rinore, që e tha edhe bekimi bashkë edhe me zonët, në të qëndrat rinore, të rinë të angazhohet, dhe të nxjerrë problematikat e tyre dhe mënyrat e zgjidhjes si ata i mendojnë. Patjetër që një fund i goxhatë të rëndësishme ka edhe pushteti vendos, pushteti qendror që po të realizojnë këto investime, ne investime për të rinë. Ne kemi zërin të nxjerrim problematikat e tyre, dëshirat e tyre, të kanë zërin e tyre për të ngritur këto qendra dhe pastaj atje do merren gjitha vendimarrje, iniciativa për ndryshime. Për ndryshime në shumë drejtime, dhe që ta në orientimin e tyre për drejtime që të marrin në jetë, në këshillimin e karierës, largimin nga ato orë të për të qargjon internet kafe të mirë, pa e të qargjon internet në kafe, dhe orientimin drejt aktiviteteve. Për një ndërë drejtime që kam ndihmuar, është një sër investime që janë për të përtorime. Dërsa, kryetari forumit rinor të Partisë Demokratike Dega Sarande, Jolio Dine, në lidhje me problemet që përballojnë të rinjtë sot duke marrë shkase dhe nga takimi, u shpreh për kamerën tonë. Një aktivitet shumë i hyrë, në gjykoj që të rinjtë e Sarandës duhet të bëjmë pjesë e aktiviteteve të rëndësishme si ky. Për e një viti tashmë drejtoj forumit rinor të Partisë Demokratike Dega Sarandë, dhe me këtë qarë jam konstatuar që të rinjt nuk janë aq të angazhuar sa që duhet të ishin në vendimarrje dhe në jetën sociale të qytetit. Por kjo nuk është vetëm për fajin e tyre, janë shumë problematika që e bëjnë këtë fakt evident për momentin. Është fakt që politika, administrata, i kanë lënë të rinjt jashtë vendimarrjes, jashtë thirrjes
që ta të japim mendimet e tyre për problematika dhe veçanta që shqetësojnë ata apo qytetin, dhe si rjedhoi është situata ku të rinjt nuk janë të angazhuar dhe nuk e shohin Sarandën si alternativ për të jetuar, për të punuar. Një konstatime që unë bëj është që mbasi përfundojnë gjimnazin apo shkollën e teatrit mesme në qytet apo në gjithë rrethin, të rinjt largohen drejt Tiranës, largohen drejt vendeve të tjera si jashtë shtetit dhe nuk kthehen më në Sarandë për të kontribuar. Forumet rinore të partive politike, si forumi që ndërtojë, forumet të tjera nuk duhen pa dhe nuk duhet i shikojnë të rinjt vetëm si pjesë të shërbimeve të tyre apo të plotësuar interesat e tyre. Të rinjt duhet të angazhohen në politikë, duhet të angazhohen në vendimarrje dhe duhet të angazhohen Sarandën në qendrën e tyre, në bazën e tyre të punës dhe të angazhimit. Janë të gjitha mundësitë. Në qoftë se të gjithë të rinjt bashkohen dhe nuk shohin vetëm vendin si alternativë, por shohin Sarandën, atëherë të gjitha rinjt. Kështu që më lejoni që në këtë intervistë t'i bëj thirrje për te politikës, për te faktet që jam drejtues si një forum në partive politike. Ti bëj thirrje të gjithë të rinjve të bëjnë pjesë vendimarrjes, të bëjnë pjesë angazhimeve, sepse asnjë nuk u mbasi. Përkundrazi, në Sarandë ka punë, në Sarandë ka aktivitet, në Sarandë i ka të gjitha gjërat që do njëri. Vetëm angazhimi i bën ata pjesë të tyre. A ka në të rinjë platforma konkrete? Të rinjë kam janë të ide, kam janë platforma konkrete, por janë drejtues institucioneve, drejtues dhe politikës që duhet i afrojnë ata. Sepse askush iniciativa personale është e vogël dhe më një nuk të gjithë ata persona që kanë bërë ndërtime pa leje para datës 10 prill 2014, që janë dënuar apo ndiqen penalisht, priten që ta ministrohen. Të gjithë ata persona që kanë bërë ndërtime pa leje para datës 10 prill 2014 janë dënuar apo ndiqen penalisht, pritet që të amnistohen. Disa deputet kanë depozituar në kuvend një projekt ligj për ndryshimin në ligjin e amnistisë përmes të cilit kërkojnë që edhe këta persona të mund përfitojnë. Sipas draftit nga amnistia, pritet që të përfitojnë ata persona që janë dënuar apo proceduar penalisht për ndërtime pa leje dhe që ndërtimin e kanë bërë para 10 prillit të vitit që lan pas dhe kanë ngritur objektin në tokën e tjetrit apo atë publike. Sipas deputetëve, ligji aktual ju mundson amnisti personave që janë proceduar kur kanë ndërtuar në tokën e tyre, por përjashtime bëhet në rast kur objekti është ndërtuar në pronë shtetërore apo të dikujt tjetër. Prandaj kanë kërkuar që edhe këta të fundit të mund të amnistohen. Në një forum të thjeshtëzuar mund të thuhet se nëse civilisht ndërtimi pa leje e amnistojmë, pavarësisht se kush është pronari i tokës ku është bërë ndërtimi. Penalisht ne amnistojmë këtë ndërtim vetëm kur ai është bërë në tokën e personit që ka bërë ndërtimin e palishëm. Nuk e ministojmë penalisht ndërtimin pa leje me ligjin aktual. Në rastin kur ai është bërë në tokë të tjetrit apo në tokë publike, shprehen deputetët në relacionin e draft. Makinat që kanë nivele të larta të ndotjes së ambientit nuk do të lejohen që të qarkullojnë. Një vendim i Ministrisë së Transporteve i cili do të aplikohet në tre faza. Qytetarët që kanë makina të cilat kanë nivele të larta të elementeve ndotës për mjedisin nuk do të lejohen të qarkullojnë. Udhëzimi i Ministrisë së Transporteve do të zbatohet në tre faza në mënyrë që të lërë kohë qytetarëve që të marrin masa nëse automjetet e tyre nuk plotësojnë kritere. Kategoria më problematike konsiderohen automjetet e periudhës 94-2000. Automjetet që të kalojnë nivelin e vendosur të elementeve ndotës nga gazrat nuk do të lejohen të qarkullojnë. Drejtori i përgjithshëm në Ministrinë e Transporteve shpjegon se ky proces do të zbatohet në tre faza. Në mënyrë që i jepet mundësi qytetarëve që të ndërhyjnë në makinë për t'i sjellë në standardet e kërkuara. Faza e parë do të nisë të zbatohet me një korrik të vitit 2015 dhe matje niveli të ndotjes do të realizohet gjatë fazës së kualidimit. Kategoria automjeteve që rrezikon nga ky vendim janë ato të vitprodhimit 1994-2002. Sipas të dhënave, automjetet në Shqipëri janë një prej ndotësve kryesorë të ambientit dhe kjo ka bërë që të ndërmerren një masë e tillë. Ulja e nivelit të ndotjes është edhe një kërkesë e bërë nga Bashkimi Evropian. Mësuesit që si vjet do të jenë pjesë e vlerësimit të provimeve shtetërore maturat 2015, për herë të parë ata janë të certifikuar për të kryer këtë punë.
Vlerësimi i maturantëve këtë vit do të bëhen nga një staf i cili është certifikuar për të gjitha veprimet që do të bëjnë gjatë vlerësimit. Janë 1200 mësues të cilët do të marrin pjesë në procesin e vlerësimit të provimeve që do të bëjnë 41000 maturantë. Asnjë prej vlerësuesve nuk ka nën 8 vjet eksperiencë pune. Para se të certifikoheshin, kanë bërë edhe disa kualifikime, nga të cilat janë pranuar vetëm ata që kanë dalë më mirë. Drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Provimeve Rozana Vrapi tregon se përveç se procesit të certifikimit të mësues, ngjarjet e ditës nuk do të ndikojnë në asnjë mënyrë te maturantët. Nxënësit shkojnë në shkollë për të mësuar dhe për këtë do të testohen, shprehet Vrapi. Si proces, certifikimi ka nisur qysh vitin e kaluar me shqyrtimin e dokumentacionit të cilësisë së korrigjuesve. Kjo do të thotë vlerësimin mbi bazën e materialeve konkrete, mënyra se si ata kanë korrigjuar tezat e provimeve në një vit më parë. Por përveç këtyre janë respektuar edhe kriteret të tjera, si vjetërsia në punë, cilësia e tyre, atestimi, dëshmitë dhe kualifikime të ndryshme që kanë marrë. 41000 maturantë në shtrojnë maturës shtetërore. Administratat që janë penalizuar nga vitet e kaluara nuk do të jenë më pjesë e sistemit vlerësues të maturës shtetërore 2015. Për sa u përket administratorëve që do të shkelin detyrën e dhënë, masat kundrejt tyre do t'i marrë Ministria e Arsimit dhe Sportit. 41000 është numri i maturantëve që do të nënshtrohet provimeve të maturës shtetërore. Ka përfunduar ditën e diel kampionati futbollit midis shkollave 9 vjeçare të qytetit, një kampionat i zhvilluar dhe i organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve. Në fund u shpall kampion shkolla 9 vjeçare Adem Shep. Donse në kushtit e një tereni me lagështi, ka vazhduar dhe ditën e diel në kompleksin e sportit Aleko Dajko kampionati futbollit për shkollat 9 vjeçare të qytetit. Në ditën e dytë të kampionatit u ndeshën shkollat Adem Sheme dhe shkolla Shefqet Sulejmani e 6-s, që përfundoi me rezultatin 4-3 në favor të shkollës Adem Sheme, e cila u shpall dhe fituesi e këtij kampionati. I pranishëm në këtë kampionat dhe në këtë ndeshje ishte edhe përgjegjësi i zyrës arsimore zoti Astrit Llanaj, i cili u dha dhe diplomën fituesve. Certifikata vlerësuese u shpërndan edhe për vendin e dytë dhe të tretë, si dhe për lojtarët më të mirë në këtë kampionat. Kampionati i futbollit midis shkollave nëntëvjeçare të qytetit, organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve me mbështetjen e zyrës arsimore të Sarandës, ku morën pjesë shkollat nëntëvjeçare Adem Sheme, Nën Tetori, shkolla Shefqet Sulejmani dhe shkolla jo publike Dea, përfundoi duke treguar interesimin e madh të nxënësve të këtyre shkollave për sportin në përgjithësi dhe në mënyrë të veçantë për futbollin. Njëkohësisht tregoi angazhimin, seriozitetin, përgjegjësinë dhe punën e mirë që bën sektori sportit pranë Qendrës Kulturore të fëmijëve. Nderuar teleshikues, ndoqë që edicionin informativ të ditës, ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.